Në betejën për të rimarrë drejtimin e Partisë Demokratike, Berisha i dha një mesazh të prerë kryeministrit Edi Rama, duke i thënë që të mos lëvizë rrugën drejt Bashkimit Evropian. Për këtë ju referua intervistës së tij në Bruksel, ku tha se mbetet në pritje të presidencës franceze dhe theksoi se situata e ngërçit nuk do të qëndrojë gjatë, pasi do të ndryshojnë kurs. Opozita ka bërë kërkesë për mocion për debat në parlament, por Berisha ka hequr firmën pasi konsiderohet si i vdekur politikisht nga majoranca, e cila nuk pranon asnjë kërkesë që vjen në emrin e tij. Ndër të tjera, në takimin me demokratët në Lezhë, Berisha përmendi se si në gjysmën e dytë të vitit 2021 rikthyen në Shqipëri opozitën e vërtetë dhe nuk ndali sulmet ndaj George Soros dhe ambasadorës Yuri Kim. Ne arritëm në një betejë epike, demokratike kundër autokracisë, e cila kërkon të mos kishte opozitë Shqipëria, kërkon të tërhiqje për hundë opozitën, kërkon të afuste në qeveri opozitën, si shtojt si vegl të saj, kërkon të ta kishtë atë thjesht i freskore, apo të tjerë që kërkonin që tja emronin vetë kryetarin, të mos e zgjidhni ju me votën tuaj, përdorin procese gjyqësore dhe gjitha format, por cili ishte rezultati? Rezultati ishte dështimi, dhe ne arritëm në të drejtën tonë, në të drejtën tonë, sot të jemi një opozitë vërtet e Shqipërisë dhe shqiptarve, se cili për e nesh duke marrë përsipër në këtë mision, të bisedoj, të sqaroj, çdo shqiptar që don t'i bashkohesh lëvizje sonë. Jemi parti, po jemi lëvizje, pra tani jemi lëvizje, ja u them unë. Dhe ne mos harroni gjë, u i themeluam si parti se ishim lëvizje, se për ndryshe s'ja dilim kurne. Për ndryshe, mbeteshim rrugës. Nuk mbetem rrugës e u bëm lëvizje. Unë e quajta revolucion. Si doni quajeni, por ne sot arritëm të rithemelojmë partinë tonë sepse nisëm si lëvizje e fuqishme, e pandalshme dhe realizuam qëllimin tonë të parë. Kësaj lëvizje me të cilën duhet bëjmë gjithçka të bashkohet çdo shqiptar, që i thot vetes shqiptar, që i thot interesit kombëtar, interes kombëtar, që i beson Shqipërisë. Ish kryeministri theksoi se opozita do të vijojë misionin jetik për të mos parë Shqipërinë e shpërfituruar dhe duke thënë se të gjithë po e shohin se si të rinjt po ikin për një jetë më të mirë jashtë vendit.